Dua diçka që nuk e ka asnjëri. Prandaj do hym te Flux Fusion. Ecim. Laert, po nuk ma bleve sot, të ndava. Sot ka mbaruar ai muhabet. Urdhro. Si je? Si jeni? Si ka qenë? Se Të dy të kuqe e keni? Qa është kjo? Avatar 11, Avatar 07, Po kjo? Avatar 06, Avatar 12, Byd Songl, Kjo tjetra? Zeekr 7X dhe G7 në fund. A s'keni diçka? Për shembull një Audi Po. Ëm, a është full elektrike? 100%. Okej, çfarë Audi është? Q6 2025, Interesant, interesant. Ëm, a i keni vetëm zezë nga mrena? Vetëm të zezë. Unë e bardhë du. We the wall, we the gate, we the ones holding the weight. Keep the peace, watch your Por sa kilometra po vjen? 705 km. 705. Por një pyetje, po motor elektrik keni? Për momentin jo, akoma. Akoma, a? Iki mua ndaj se këta motora s'pasa, valla. Të gjitha ngjyrat, ë? A janë gjitha me kondicioner? Po me frigorifer. Me frigorifer e kemi tek pika jon kryesore. A pas ta me pikë kryesore. Te pika kryesore, ë? Ku është kjo pika kryesore? Tek ura Farkës, rrugës për në Vishnjë, aty do zbrisni. I sigur që ka frigorifer? 100%. Shkoj. Po këta nuk blejnë gjo se këta janë influencer. Na sollën ato zyra që keni te Lake View-ja. Keni dhe frigorifer ju në makinë? Hajde aty. Pull the trigger, then they coming inside. So I let the hollows fly, put my feelings to the side. Po Express keni ju? Jo, Express nuk ka, Express kemi aty sipër ke zyra. Ah, s'ka Express, hajde. A, ne donim me Express pak. Ne donim me Express. We the wall, we the gate, we the ones holding the weight. Keep the peace, watch the break, keep the devils out the Sot do të mendojmë për kafshët, jo për njerëzit. Ndiqni fushatën e re të Bau Market. Gjykatorit. Si shqip jam bërë në kapanve. Shara, na Qa më duhet? Okej, perfekt. Parën e vendosëm tek fusha basketbollit tek lodrat mbrapa ambasadës kineze. Kush do që t'i lejë ushqime maceve, e ka të pozicionuar aty. Atëherë duam të falenderojmë Bau Market që në këtë muaj të shenjtë na dha mundësinë që ne të kryejmë një akt human për këto qenie të pambrojtura. Ja dhe një kolibe tjetër, sa po vu për kafshët tona dashura mace. Ja ku e vendosëm koliben e maces, duke qenë se kemi dhe mace që këndojnë opera. Faleminderit Bau Market që në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit që na keni dhënë mundësi për me bërë diçka humane për kafshët.